Artistë nga gjithë bota janë gati për të zbritur në pistë. Elefant, tigra, arinj kërcimtar dhe kangur boksier bashkohen me xhonglerët akrobat, gjimnastët dhe kërcimtarët e zjarrit. Një koleksion shfaqjesh të humbura në vitet 80 rikthehen me nostalgji, së bashku me yje të mëdhenj europian të cirkut. Rizbuloni një pasion të humbur me ciklin Yjet e vjetër të cirkut. Çdo mbrëmje, ora 23 në Muse.